Ngore, zemra jame, unë e për ty jem gjendje, venat me i prej, me derë për ty, që s'marë ty, unë e vetën këm e furë në këmë, unë e duhe, jem gjendje për ty, shpirtin me dhonë, ngore, më nësë ma prejsh, o, në pa qef, së du me ty të marë tëj, vetë, shpirtin. Dhe me ty pa të du. E po, di që pa. Po, që e martun. O, t'ka në rajt, motra janë, nëse une veç me ty, duhe me që u e jetën, pasha zëtim, njëherë jë martun, në martëfësha mu, zëtim, pasha që të dy drita të syve, mu që rëfshin, në të poqa, diku në grue, janë të këfësha i martun, zëtim, dy sytë mi që rëfë, po së të rajt zemra jame, nga motra janë. Kusha e mirë. Të matë, mësë ha mu që që kje zana, ti, ti, Kusha? Qysh me buri plak s'pët janë marrë, bre? Qysh me s'pët e marrë, gruja mi sus mi në shkolla ti menene për kafe këtë? Nuk, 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 nu